Katër komunat veriore të Kosovës po mbahet referendumi për shkarkimin ose jo të kryetarëve shqiptar. Qendrat e votimit në Leposavić, Mitrovic të Veriut, Zubin Potok dhe Zveçan janë hapur pa vonesa të mëdha në orën 7 mëngjesit dhe do të mbyllen në 19. Deri më tani nuk janë raportuar probleme, por interesimi paraqitet i vakët. Që votimi të jetë i suksesshëm duhet të votoj minimalisht 50+1 e qytetarve. E nëse përmbushet ky kusht, atëherë brenda fateve ligjore mbahen zgjedhje të jashtëzakonshme. Në rast se pjesëmarrja është me ulët se 50%+1, atëherë votimi konsiderohet i dështuar dhe një iniciativë tjetër nuk mund të merret pa kaluar 12 muaj. Lista serbe që kontrollohet nga Beogradi ka njoftuar se nuk do të marrin pjesë në këtë votim dhe të njëjtën gjë kanë kërkuar edhe nga qytetarët serb të asaj zone. Kjo thirrje është dënuar nga Bashkimi Evropian. Për herë të parë në Kosovë janë vendosur dhe kamera sigurie në qendrat e votimit. Një qytetare pas votimit i tha sekretari Mitrovicës së Veriut duhet të mbetet dhe jo të shkarkohet. Ardhëri me metë këto, jo tjetër kush më ardhë. Sa më ndoni që duhet me metë ardhëri këto? Ma mirë është, për krejt neve. Për krejt neve. Në kalli, unë e më bëshnjokë, zdi mirë me fojshqip. Po, a më ndoni që duhet me dalë qytetarët i komunitetit sërbë me dalë me votu për në këtë proces? Duhet, sa ta veç përajmë. Njëre ka thonë pëdojnë me dalë, s'pëdojnë, hiqë më zdalin, në shalla kur më zdalin. Duke mbështetur në të dhënat që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, ju njoftojmë se qendrat e votimit janë të hapura dhe vazhdojnë të presin qytetarët më të drejtë vote. Si pas të dhënave që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, në këto 4 komuna, numri qytetarëve që kanë votuar deri në orën 19 është si mbim. Në Leposavić kanë votuar 46 votues, në Zubin Potok 7 votues, në Zveçan asnjë votues dhe në Mitrovicën e Veriut 32 votues. Në emër të KQZ-s i ftoj të gjithë qytetarët e komunave Leposavić, Zubin Potok, Zveçan dhe komunën të Veriut që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të marrë pjesë në procesin e votimit dhe të deklarohen nëse janë për apo kundër largimit nga funksioni i kryetarit të komunës së tyre. Këto janë të dhëna, nuk kemi diçka më shumë. Nëse ka ndonjë pyetje për këtë proces, nëse jo, ju njoftojmë që konferenca radhës do të bëhet në urna. Nëse keni qenë dje, po besoj keni kuptu pse kemi ndryshu. Ndryshimi është bë për shkak, edhe ka ndodhë në momentet fundit, për shkak të pa mundësis mi hapë qendrat e rregullta të votimit. Dhe kjo ka qenë për shkak se gjithë informacioni që nuk mund t'i hapim këto qendra ka qenë diku të mërkurën. Dhe deri sa i kemi përgatit vendvotime, dhe të lokacionet e reja, ka marrë pa kohë, por ne jemi, i kemi ofru qytetarve njoftimin të përmes platformës e KQZ-s që edhe i kemi dërgu lokacionet e reja, dhe kemi jetë njoftimin. Ka qenë kohë shkurt, por ka qenë pa mundur më bo ma herë. Bindje ndaj thirrjes së listës serbe për bojkotimin e procesit për shkarkimin e kryetarëve shqiptar në komunat e Veriut të Kosovës, kushtova e Leposavićit është një prej atyre qendrave ku deri pas mesditës nuk ishte paraqitur asnjë votues. Nga qeveria e Kosovës vjen apeli për pjesëmarrje, ndjekim raportimin e Ideal Golës. Në Kushtov të komunës së Leposavićit, në një qendër votimi të letemi në kontenjer, ku kushtet nuk janë as pak të mira, edhe sikur se në të gjitha qendrat e tjera të votimit, edhe këtu ka pasur shumë pak ose fare interesim për të votuar. Si për ironi, këtu është edhe qendra e votimit, ku duhet voton të kryetari i Leposavićit Lulzim Hetemi, mirë po deri në këto momente asaj nuk ka ardhur për të votuar. Unë do të shfrytëzoj këtë lidhje për të biseduar pak me zotin Albert Bekteshi, i cili është kryetari i qendrës së votimit, për të na folur pak në përgjësi rreth procesit. Zotin Bekteshi, faleminderit. Si ka shkuar procesi gjatë paradites dhe sa është paraqitur interesimi
votimi gjatë kësaj kohe. Përshëndetje, faleminderit për interesimin. Jam Albert Bajteshi, kryesuesi i qendrës 2070 01. Qendra është hom në ora 7, por duke filluar nga ora 7 kemi pasur probleme me mungesën e rrymës, pastaj kishim problem për venduesin e kamerës të KQZ-s, mirë po në ora 7:30 personat të caktuara sonë një generator, ndërsa u vendos kamera, gjithçka funksionalizua. Mirë po pas një ore punë të generatori doli nga puna dhe u fik. Por këtë arsye jashtë kamera e KQZ-s është jashtë funksionit. Kemi të ftoft, kushtet nuk janë kërkon hiç. A mendoni se kjo mund të dëmtoj procesin e votimit? Procesin e votimit nuk di, a mund ta dëmtoj, mirë po ne jemi në dëmtim të shëndetit tonë. Unë së bashku me kolegët që jemi në këtë pikë. Sa qytetarë kanë të drejtë vote këtu dhe sa deri tani kanë votuar? Në këtë qendër kanë të drejtë vote 63 vend, ndërsa votat deri më tash janë 0. Prishtina zyrtare, ministri i administrimit dhe pushtetit lokal Albert Krasniqi, orë më parë ishte në një qendër votimi po në komunën e Leposaviqit, ku ftoi që të gjithë qytetarët që të shprehin qëndrimin e tyre dhe të shfrytëzojnë ditën dhe qendrat e votimit që ata hapura deri në orën 19 për të shprehur vullnetin e tyre nëse janë pro apo kundër largimit të kryetarëve aktual të këtyre katër komunave. Në këtë votim marrin pjesë 50% të qytetarëve plus 1 dhe ata votojnë për largimin e kryetarëve, pastaj presidentja e vendit do të shpallë zgjedhjet e parakoshme në komunat ku do të ketë sukses. Detyra jona ka qenë që të bëjmë këtë peticion, detyra e këtë mundësi që qytetarët të shprehin vullnetin e tyre. Detyra e shtetit ka qenë edhe organizimi i këtij procesi, edhe besoj se gjithçka ka shkuar mirë, sot janë të hapura të gjitha qendrat e votimit, siç mora informacion nga KQZ-ja. Pjesa tjetër i mbetet qytetarëve. Lista serbe dëshiron ta ketë monopolin mbi politikën e serbëve në Kosovë. Ata i shohin institucionet vetëm për vete dhe jo për qytetarët. Ata vazhdojnë të kenë ulset e rezervuara për komunitetin serb në kuvendin e Kosovës dhe mos të i përfasojnë interesat e qytetarëve, mirë po të morin pagat e kuvendit të Kosovës. Tashmë qytetarët edhe me votim deklarojnë nëse janë për largimin e kryetarëve ose jo. Ne jemi në kontakt vazhdueshëm me ministrin Sveçka, sikur bashkëpunimi institucional që ekziston edhe me institucionet e tjera, gjithçka sot është qetë dhe mirë, edhe organizimi i këtij procesit është në formën më të mirë të mundshme në secilin aspekt, edhe teknik, praktik, por edhe si pushjeta dhe sigurisë, për shkak se ju sot si gazetari jeni këtu në një proces shumë të lirë të kry detyrën e juve dhe e dini në të kaluamën fatkeqësisht kjo situatë nuk ka qenë kështu. Do të shkojmë tani në Prishtinë, ku do të kemi një tjetër lidhje me gazetarin tonë atje, Tomor Avdia, i cili po ndjek nga afër procesin përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Të përshëndes edhe një herë, Tomor. Atëherë, si është pjesëmarrja deri në këto çaste? Përshëndetje. Pjesëmarrja deri në këto momente, sipas asaj që është informuar pak më herët nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në një konferencë për media që kishte para 2 orë më herët, duket që shumë e ulët dhe në të katër komunat veriore të vendit kanë marrë pjesë vetëm 85 persona që ju kanë përgjigjur të drejtës së votës në këtë proces për, siç thuhet, për largimin e kryetarëve në katër komunat veriore të vendit. Kryetari Radonici ka bërë thirrje se ju ka bërë thirrje qytetarëve që të përgjigjen në orët e mbetura që të jenë pjesë e këtij referendumi për të bërë për të shprehur drejtën e tyre, por duket që edhe kushtet atmosferike dhe situata krijuar edhe pas thirrjeve që kanë bërë atje lista serbe dhe të tjera organizata që të pakicë serbe, që kjo pjesëmarrje është e ulët, po gjithsesi duket që në këto momente ajo çfarë ka qenë më kryesor është që referendumi po shkon në mënyrë të qetë dhe pa incidente deri në këto momente. Në këtë referendum pak më herët e kanë vëzhguar edhe shefi i zyrës së BE-s në fshatin Qabër të Subin Potokut, zoti Tomas Shbogar, i cili ka deklaruar se 16 ekipe me 60 antar nga vendet e Bashkimit Evropian janë duke ndjekur këtë proces në terren dhe jemi gati për të parë nga afër gjithçka çfarë po ndodh sot në katër komunat veriore të Mitrovicës, a shpreh ambasadori i BE-s në Prishtinë. Duket se e më e zeshme për largimin ose për krijimin për një kërkesë tjetër ka qenë BE-ja për ndryshimet dhe për të ndryshuar atje siç thuhet edhe e mënyrën e qeverisjes ose për largimin e kryetarëve shqiptar në katër komunat veriore të vendit. Mirë, Tomor, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcollën në këtë lidhje të radhës së bashku. Do të jemi edhe gjatë minutave në vazhdim.
Rënja e temperaturave këtë fundjavë ka bërë që në zonat malore të rikthehen rreshtet e dëborës në aksin Bog-Theth në qafthore. Punëtorët me mjete borpastruese dolën në terren duke e mbajtur të hapur rrugën, teksa qarkullimi vjon pa probleme. Dëbora shfaqur edhe në zonat malore të juglindjes së vendit me rreshje më të dendura në Voskopoj, Dardh, si dhe në fshatrat të Devollit të sipërm. Në të dy akset rrugore të fshatrave turistike qarkullohet pa probleme, por u kërkohet drejtuesve të mjeteve të bëjnë kujdes në ato segmente ku prania e dëborës është më e madhe. Dëbor ka edhe në fshatin shtyll të njësisë administrative Vithkuq, si dhe në majtë të Mashkullores. Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës miratoi paketën e madhe të ndihmës për Ukrainën, Izraelin dhe Tajvanin, por republikanët pralajmërojnë se do ta shkarkojnë kryetarin e tyre. Në projektligjet e miratuara ishte edhe një përmbyllje në TikTok. Dhoma e përfaqësuesve miratoi një paketë multimiliardshe që përfshin ndihmën për Ukrainën dhe Izraelin. Me 311 vota pro dhe 112 kundër, paketa për Ukrainën kaloi me shumicë. Me këtë votim ne treguam veten, thot Gary Conwell, përfaqësues demokrat. Dërsa French Hill, përfaqësues republikan, thot, për 2 vjet ne celebrojmë 250 vjetorin e këtij vendi, të kësaj lirie, të kësaj demokracie, e cila nuk do të kishte ndodhur pa parat nga Holanda, parat nga Franca, armët nga Franca dhe anijet nga Franca. Paketa prej 95 miliard dollarësh përfshin ndihmën për Ukrainën, Izraelin dhe rajonin e Indo-Pajisorit. Pas muajsh, rezistencë për këtë paket në dhomën e përfaqësuesve, kryetari Mike Johnson e vendosi për shqyrtim këtë javë. Ne e dim urgjencën në Ukrainë dhe në Izrael dhe ne do të qëndrojmë pranë Izraelit, aleatit ton të ngushtë dhe miku ton të dashur, dhe do të qëndrojmë për lirinë. Do të sigurohemi që Vladimir Putin të mos marshojë më nëpër Evropë. Kjo lëvizje mund t'i kushtojë Johnson rolin e tij si kryetar me disa konservator që janë kthyer kundër ndihmës për Ukrainën dhe kërcënojnë ta shkarkojnë. Unë nuk e di dhe për sa kohë antarë do të tolerojnë kryetarin republikan që ne zgjodhëm për të kaluar agjendën tonë në dhomën e përfaqësuesve. Nuk e di për sa kohë njerëzit do ta tolerojnë këtë, sepse ai nuk po bën gjë tjetër veç se u shërben demokratëve. Projekt ligjet do të kombinohen në një amendament dhe do të dërgohen në Senat, në të përfshihen dhe sanksionet kundër Iranit, por edhe një mas që mund të çojë në mbylljen e TikTokut në SBA. Një antar i ekipazhit të helikopterit japonez ka humbur jetën dhe 7 të tjerë konsiderohen të zhdukur si pasojë përplasjes së dy helikopterëve në ajër. Ngjarja ka ndodhur gjatë një stërvitje të realizuar gjatë natës në Oqeanin Pajisor. Helikopterët me dy motor Mitsubishi Sh-60K ishin në stërvitje në afërsi të ishujve Izu, rreth 600 kilometra në jug të Tokios. Hutitë e zeza me të dhënat e helikopterëve janë gjetur. Raportohet se përplasja e helikave bëri që mjetet fluturuese të shpërthejnë ajër. Ministri japonez i mbrojtjes Minoru Kihara njoftoi se shkaku i aksidentit mbetet i panjohur. Helikopterët po kryejnë stërvitje kundër nëndetëseve. Incidenti ka bërë që fluturime stërvitore të ndërpriten deri në një njoftim të dytë. Hape zyrtarisht Bienale e Artit në Venecia, kjo ngjarje rëndësishme artistike shënon edhe 60 vjet traditë. Po kush do të na përfaqësoj cila është tema e Bienales së Artit për këtë vit dhe me çfarë vepre përfaqësohet Shqipëria në këtë ngjarje të madhe artistike, ndjekim përmes këtij materiali të përgatitur nga gazetarja jon Luela Myftari. Artistja Iva Lulashi do të përfaqësoj Shqipërinë në edicionin e 60 të Bienales ndërkombëtare të Artit në Venecia. Me projektin den Love as a Glass of Water. Me një karrierë mes Shqipërisë dhe Italisë, Iva Lulashi është një artiste që eksploron në terrene të guximshme. E tillë do të jetë edhe prekja e saj në pavionin shqiptar që kurohet nga kritiku italian Antonio Grulli. Makrotema e këtij edicioni të Bienales së Venecias, 20 prill deri në 24 nëntor, është të huaj kudo. Dhe vjen në ndretimin artistik të kuratorit brazilian Adriano Pedrosa. Kuratori Antonio Grulli shpjegon se tema e Bienales të huaj kudo ka një kuptim të dyfisht. Së pari do të thotë se kudo ku shkon apo gjendesh do të ndeshesh të huaj, janë dhe jemi kudo. Së dyti, pavarësisht vendodhjes, në thelb mbetemi gjithnjë të huaj.
Dhe në Bienalin e Artit 2024 do të flitet për artistë që janë vetë të huaj, emigrant, pjesë e diasporës, azilant, refugjat. Iva Lulashi është një prej tyre. E lindur në Shqipëri, por e shkolluar në Venecia, në këtë qytet që bën bashkë të rinjtë artistë nga e gjithë bota, kundërthuren kultura. Edhe piktura e Lulashit është një shtresëzim i shkollës shqiptare me rrugëtimin e saj artistik në Venecia. Përmes artit të saj, Iva Lulashi na fton të shohim dashurinë dhe instiktin si gjuhë universale, forca primare që lidh njeriu me botën. Vepra e Iva Lulashit vendoset në këtë boshllëk artistik. Dashuria, dëshira, sidomos ajo femërore, instikti janë në qendër të veprës së saj. Dhe këtu kemi ardhur në fund për të tjerë zhvillime na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Mirupafshim. Asani now. Asani will let fly. What a goal! What a goal for Albania! Salia Rickin. Oh, wow. That might turn into a big deal. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta.